Sinoptikët edhe për sot parashikojnë rreshtje të rëmbyeshme të shiut, sidomos në pjesën perëndimore të vendit. Maqedonia edhe më tej mbetet në ndikimin e masës së lagësh të Erori dhe motit të paqëndrueshëm, që pasdite dhe në mbrëmje përsëri do të sjellë mot të paqëndrueshëm me shi të rëmbyeshëm lokal. Fillimisht nga moti i keq me shi dhe erërat të rëmbyeshme do të kablohen pjesët perëndimore, ndërsa më vonë gjatë mbrëmjes do të zgjerohet në pjesët qendrore dhe verilindore. Shirat pritet të vazhdojnë edhe më gjatë gjithë natës. Në rajonin e Shkupit do të mbajmë moti ndryshueshëm me rreshtje të rëmbyeshme të shiut. Rreshtjet pritet të jenë më intenzive në fund të ditës dhe në orët e mbrëmjes. Drejtori i Entit Hidrometeorologjik Oliver Romevski tha se mbrëm ka ndodhur një fenomen i cili ka sjellë pasoja katastrofale. Në majën Zajeç kemi matur 95 litra, ndërsa këtu është e dhënë se në Petrovec ka pasur 5 litra. Pra, bukvalisht, hapësira është rrethuar dhe natyra e bëri të vetën dhe solli deri tek një katastrofë të tillë. Më pas nisi të kthehet në trajektorën e njëjtë, por përsëri në mënyrë palogjike u kthye dhe kjo ishte ajo pjesa e dytë pas orës 10:30 deri në orën 11, që solli situata të përkeqësohet, ka deklaruar Romevski. Presidenti dhe Komandant Suprem i Republikës së Maqedonisë Gjorgji Ivanov dha urdhër që armata t'i vendosë të gjitha kapacitetet e disponueshme në dispozicion në ballafaqimin me pasojat nga moti i keq, i cili dje kaploi Shkupin me rrethinën. Ekipet për kërkim dhe tërheqje të pajisura me pajisje speciale dhe automjete transportuese gjatë natës kanë qenë dhe akoma janë të angazhuar në rrethin e Stajkovsit, fshatit Hasanbek, lagjes Shento dhe rreth rrëtullimin e qytetit të Shkupit, ku bashkë me ekipet e Ministrisë për Punë të Brendshme dhe subjektet të tjera janë duke bërë kërkime në teren. Janë duke u angazhuar për tërheqjen e popullatës rrezikuar, gjedheve dhe automjeteve të ngujora motorike. Ekipe mobile të kryqit të kuq të Republikës së Maqedonisë 24 orë janë në teren. Janë angazhuar 14 persona të cilët janë të trajnuar për veprim për përgjigje dhe ballafaqime fatkeqësisë natyrore. Ndërsa prej nesër do të angazhohen vullnetar shtesë të cilët do të tërhiqen nga qendra transitore në Gjevgjeli dhe Tabanoc. Pothuajse tërlagje e Rashtukut është përmbisur nga rreshtjet e mbrëmshme të shiut, të cilët shkaktuan dëme të mëdha në këtë lagje, duke shkatruar shtëpi bashkë me rendit brenda tyre, ushqimin, veshmbathjet dhe kafshët që ruanin në shtëpi. Rashtaku ishte pikërisht nisme e vërshimeve të cilët vazhduan drejt Stajkovcës dhe përfunduan në Hasanbek, ku edhe morën shumë viktima.